85 vjetori lindjes e njërit prej korifejnve të teatrit shqiptar, regjizorit të famshëm të teatrit Migjene, të ndjerit Serafin Fanko. Sot në 85 vjetori në lindjes ti, arti dramatik shqiptar, përkujton me respekt të jashtëzakonshëm, një nër figurat më të shquara, jo vetëm të Shkodrës, por në rang kombëtar. Lindi në Shkodër me 24 maj të vitit 1937, përfundoi studimet e larta në Akademinë e Arteve Prag, luajti role të rëndësishme si aktor, së paku në 9 filma, ndërkohë që u kthye në Shkodër regjisor pranë teatrit Migjene, ku shkëlqeu me talentin e tij. Shkolla ka plot, e Serafina ka vetëm një. Serafini është epokë. Dhe unë mendoj që Serafini është epoka postmoderne e teatrit. Them këte sepse e kam jetu, dhe më thanë në periullën kur nështë ka kanë shumë e vështirë, a i ka kanë jo modern, diqa ma shumë. Krijoj teatrin që mund që e teatrit Serafinian. Dhe kjo ishte mënyra si e bënd të teatr, mënyra si e koncepton të teatrin, se si shifte imajin e teatrit, dhe kjo e bënda atë të veçantë. Në çdo festival që kemi shku, sa po hape perdja, të gjithë e dini që kjo pjesë është bërë nga Serafin Fanko. Pse? Sepse imazhi ishte jashtëzakonshëm. Dhe duart trokitjet fillonin vetëm me dekorin. Mendo pasaj kur fillonte pjesa që kishte ovacione. Serafini ka vu shfaqje jo vetëm në teatr, në dram, por ka vu edhe komedi, dy komedi me teatrin e estradës. E vlerësote jashtë masët trupën e estradës. Ishte kaq njeri i thjeshtë, i mrekullueshëm sa e vlerësote jashtë masë shumë. Në vitin 1967, vuri në skenën e teatrit Migjene, dramën e Fadil Krajës, Fisheku në Paj, e cila është shfaqur 250 herë dhe tërhoqi vëmendjen e mbar opinionit publik shqiptar. Mbi 120 shfaqje vuri në skenë me aktorët e Shkodrës, Tiranës, Durrësit, Shkupit, Gjakovës, Strugës, Fierit e të tjerë. Mendoj se një Serafin është një krenari e shtume e teatrit Migjeni, ndoshta krenaria më e madhe. Sepse është ajo që unë kam jetu, të shë unë nuk mund me folë për regjizorat ma që unë nuk i kam jetu, unë mund me folë për Serafinin, i cili për posë se një njëri që të bate me u dashunu me te, Serafinin ka ba me u dashunu me punen. Ai ishte valtar, ai ishte piktor, ai ishte pianist, ai ishte regjizor, ishte aktor, ishte dramaturg, poet, pra i kishte që të gjitha këto. Kodra gjeneron gjithmonë të dalin një regjizor, sepse fatkesisht këto kohë ne po vujmë për regjizora, edhe të dali një regjizor që t'i afrohet këti mjeshtrit madh. Ndoshta nuk kam zhgënjë as Serafinin, as spektatorin e mrekullueshëm të Shkodrës, të Shqipnis. E falënderoj gjithmonë për atë rol edhe për role tjera që më ka besu. Dhe të metet gjithmonë në kujtesen tonë si njëri i jashtëzakonshëm. Ndërroi jetë me 29 shtator të vitit 2007, në moshën 70 vjeçare, por mbeti skalitur me veprën e tij artistike të papërsëritshme, artisti i popullit Serafin Fanko.